Deputeti Tridan Sheu ka një deklarat nga kryesia kuvendit e ndjekim direkt. Që duhet bëj kuvendi Shqipëri qeveri shqiptare për të asistuar qeverinë e Kosovës për njohin ndërkomtare të genocidi, gjë që qeveria e Kosovës nuk mund të bëj, vetëm për arsye se Kosova nuk është antare organizatës kombe të bashkuara, në lidhe me atë që kuvendi Shqipëris duhet tashmë të reagoj aqë më shumë në moment që Rusia e ka ngritë në këshillë sigurimit çështjen për të rishqyrtuar ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë të asaj periudhe, duke kërkuar të dënoj atë. Kur ajo ndërhyrje në themelin e bazën saj ishte shpëtimtare për Kosovën, për stabilitetin e rajonit, dhe u krijua pikërisht nga genocidi sërb dhe nga pasnimi etnik sërb në Kosovë. Në këtë kushë, unë duke mos gjetur asnjë mirëkuptim nga majoranca për një kohë shumë të gjatë, për të hapur debatin, për të mikaluar diskutimin e mocionit me debate me rezolutë në parlamentin e Shqipërisë, në mënyrë shkresisht në kundërshtim me gjithë rregulloren e parlamentit e kushtetutën shqiptare dhe me interesat kombëtare shqiptare, unë sot paraqita kërkesën pranë kuvendit Shqipërisë për interpelancë me kryeministin Rama. Sepse unë jam i bindur që ai si kryetari majorancës është pengesa kryesore që nuk lejon grupin e tij parlamentar, majorancën, të pranoj diskutimin për mocionin me debat për njohjen dënimin e genocidit sërb në Kosovë. Është një interpelancë që unë i kërkoj kryeministit paraqitet, t'japi arsyet e tija, është do jetë një interpelancë absolutisht për të hedhur dritë mbi të vërtetën historike dhe për të bërë që kjo e vërtetë historike të dihet mirë si të interpretohet dhe të përdoret tashmë për të penguar provokacionet e reja dhe tensionet e reja të krijuara artificialisht në rajonin ton nga pjesa ruso-sërbe. Dhe për të qenë padyshim në mbrojtje të Kosovës dhe në mbështetje të aksionit të madh shpëtimtar që NATO-ja realizoi në atë periudhë, duke shliruar, duke shpëtuar, duke kryer një nga detyrat më të mëdha të saj, jo vetëm ndaj popullit të Kosovës, por edhe ndaj gjithë rajonit ton. Prandaj desha këtë të komunikoj sot faktin që unë paraqeta dhe po paraqes këtë kërkesë për interpelancë me kryeministin e Shqipërisë. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit. Ktu keni materialet e plota të kësaj që thashë të interpelancës, të kërkesës për interpelancë është materiali i plotë.